Si e ke marrë fajin në telefon, faji e ka taku respektin e vlak për seft, e pas ke marrë ti në telefon për fekret motorshimin, se ta dy lekista duken burrat fort ara, në dimna, e kena marrë vesh tonë Shqipnia, rëp të motra, krejt Dukazhinin në motra, në mon e kena marrë vesh se këta djelë me lek ty duken djelë të fort në motor, edhe duken burnor rëp të motra, e kena marrë vesh rëp. Tak, e ke marrë fajin në telefon, e ke marrë fajin në telefon dhe i ke thonë, Bjeri, bjeri, bjeri se ka shash fekretin. Pote, pote se të t'japim. Në momentin se fare, në konë me ta se ma tha fare këtë historinë. Kupto? Edhe e ka rre fare, se fare sa keq di shkrajti. Ka me nu dhe lek, ka thonë, uf, që të shif eskorta, ka thonë, u, dhe shif, s'ka një drejt fare, që keq di shkrajti. Ka thonë, dhe shif transa në eskortë, s'ku të do knaqna. Tak e ja ka në gjithë për kjo, shkrap të shif, sha mutën, ti, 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 ti. Tak, e çka ka bon për këtë rëpshimi, se Fekreti, Fekreti në rëpshim. Ta kisha ditë i ka bon çdo gjeste, do ta kisha shajt edhe më përpara Fekretin. Fekreti ja knaqt e shtëpia, ka pa respektin e shkrajt, se respekti ja plek ka pre veten, një shkrajt ka bon 7 herë vetë vrasje respekti ja plak, ja plak, kupto. 7 herë vetë vrasje, kupto. Fekretit, Fekreti, boti, ha? 7-8 herë ka bon respekti ja vetë vrasje, e dini shumë mirë ka pre veten. Fekreti ka e knaqet zemra rëpshimit, me 300 punëtor, me 300 rëpshima mrapa, ka e knaqet, ka e shefarin, ka e rre. Edhe falë që ka dhënë asi kafe. Se i thash, pari live i thash në Fekretit, i thash, o, a e ke dhënë një kafe farit, të paktën si e ka bon atë punë, pas ka bon varikarin, e di qa më tha, e ka bon për shok, tha. Fare nuk e ndje fare, fare, Respekt, ai, fare me Fekretin s'një nish. Kupto. Normal, Fekreti respekta Aronin në çdo moment, se Aroni e ka ndërmjetësi, me sa pash, me sa pash, ndoshta na falë kush, se ndoshta e ka të bim shaf tani, e di. E ka të bim shaf. A ka kupto? Edhe ndoshta s'ke qenë ti ndërmjetësi si e ke bon telefonatën. Plase. Ja u kele wagwan. Edhe kështu. Rëp pushka top të bon ftarën. Rëp të motra, se po ta them çto para 1200 vetave. Rëp të motra, pushka top të bonft. You know? Rëp të motra edhe pse jena kushin, rëp të motra, pushka top të bonft, se rëp më ke kacmu shumë herë të kom lanë. Rëp të motra, rën, ta them çto para 1200 vetave, më ke guc shumë herë, edhe je mashtru, se edhe më ke shpif edhe në live, më ke thënë ke shajt kosovart, edhe kur folëm privat bashk, folëm privat bashk, e më them privat të je po edhe ti mule, edhe unë deshta me të ulë ty pra publiku, se të njëjtën gjë i kon kam bon dhe ti. Po unë kun ka të bëj, ka të them të vërteta vetëm. Kem kun ka të them të vërteta, unë s'kom mashtru gjë pra live, ti e kon ka desh më shit keq para shqiptarëve të Kosovës. Për me mul, për me mshajt ta mua. Se gjithmonë e keni pas frikë banditin ju, të thonë, si Klevio, si Alex, të thonë, e keni pas normal që frikë, normal që të vërtetën e keni frikë ju, se jeni dallavere ju. Jeni dallavere, ju doni lek. Normal që si keni me mlan ju mu më rrit, ëh? Si keni më mund të na me shku poshtë, se kjo është problem, se kjo s'ha muhabete, s'ha intriga, na kupto, nuk bën plane, normal, keni desh me mzhujt të na herët, po s'o kom rrut karin. S'o kom rrut kur karin. Kom qëndru bish, prap, pa euro. Pa euro, pse më keni fut në live? Robt asnjëherë s'më keni suportuar. Robt asnjëri për jush. Asnjëri për jush. O për zotin, oj bando, herë çdo. Allah, ke s'keni 7 vjet ju o motorshima, ndoni mu, ju ore pjedh ropsha që shkruani tek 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 këtu. Keni 7 vjet se më thoni do të rrajni, ju shif sharat. Unë ju kam dërguar adresën e shtëpisë, o motorshima. Jam shaj banditi i keq, jam shaj erdhën Tropoja, që dhe adresën e shtëpisë ku flej, jam kanë probleme me ton ju, e ja kam dërguar adresën ku flej o ropshima. Ju kam dërguar shtëpinë o ropshima, ku flej gjumë çdo natë. Ku s'kom mund me dal prej në orën 9 deri në 6 mas ditës. Prej 9 dash deri në 6 mjesit. S'dal çfarë do të prej asaj shtëpie. E ju kam tregu, ja kam thënë adresën, hajde, doni mu vra, hajde vrit në Allah, leni llafet. Në s'ka shans me ju bë mrap shtynë, në Allah. S'ka dash kom ju shi rob, në një mua, se ju kom lënë, ju kom lënë për hatër të shokëve, ju kom lënë për do zona personale të mia që s'du me hangër goditje, Po shdash, shdash jam izolu. Shtash ju shi rob do më të shima. S'keni as ku më hangër karin. Ja u shi rob. Kuptoni, merrni futne në krye. Futne në krye. Jo, kili. Zë hap live-in o vlla. Jo.